Te i kalojt ku firi i grimcave për më të ajrit në teritorin e komunës së Gostivarit. Informacioni vjen nga Ministria Mjedisit Jetsor dhe Planifikimit Hapsinor, e cila bënd të ditur se pragu është te i kaluar dy dit radhazi në vlerën për 150 mg për meter kub. Ministria thekson se për këtë ka informuar të gjitha institucionet kompetente dhe pushtetin lokal të Gostivarit, Nga ty thonë se për shkak të rriqës ndotjes ajrit duhet të meren masa edhe në Gustivar. Ministrija e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit hapsinor ka dorëzuar informata për tikalimin e pragu të alarmit në Ministrinë e Shëndecis, Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, Inspektoratin Shtetror të Mjedisit, Drejtoria Ambientit Jetësor, Departamentit të Komunikimit Publik në Ministrin e Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor, Institutit për Shëndajt Publik dhe Derit e Komune Gostivarit për epizodin e ndotjes alarmante të ajrit. Thuet në komunikaton e Ministrisë së Mjedisit Jetsor dhe Planifikimit Hapsinor, dje që jeveria bërit të ditur sektore komandime hynë në fuqi edhe në Shkup, Kërqov, Strumic dhe Kavadar.